plus ekzaminimi. Pra diagnoz, trajtim, follow-up. Spitalet nuk bëjnë diagnostifikim të, dhe trajtim pacientëve që janë COVID pozitiv. Nuk kanë kushtet minimale për kujdesje, sepse nuk janë kryer investime për aparaturat laboratorike, njësi reanimacioni dhe pajisje oksigjenimi. Këtë kemi parë, se kemi parë të afërmit që shkojnë akoma me bombure të oksigjenit në spitalet e COVID-it. Dhe vazhdon përqendrimi total i trajtimit. Pra kush është me COVID duhet vinë në Tiranë. Nuk ka trajtim në asnjë qendër tjetër shëndetësore jashtë Tiranës, janë vetëm dy spitalet COVID. Këto janë problemet kryesore. Mbetemi me numrin e testimeve më të ulët në popullat, nuk ka gjurmim të rasteve, përdorim sistem gjurmimi primitiv, nuk kryen testimin e kontakteve, nuk trajtojnë rastet, por mbyllin pacientin në shtëpi, nuk bëhet ndjekja e pacientit dhe kontakteve të pacientit për të parë se sa është shpërndar, nuk ka analiza gjaku, nuk ka skaner për të përcaktuar stadin klinik të pacientit. Mjekimet jemi me telefon, mjekimet nuk rimbursohen, asnjë prej mjekimeve nuk rimbursohen. Dhe mungesa totale e aparaturave për të ndjekë edhe të dy spitalet COVID. Këto janë, nëse mbetemi në fazën e konstatimit të problemeve, problemet kryesore të cilat kemi konstatuar deri tani, që të vazhdojmë pastaj me çështjet e tjera. Sa i përket çështjes së vaksinës, me që e çelëm dhe vaksinën, bashkëpunimi me BN dhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kemi sugjeruar që prej muajit korrik, nuk ka asnjë lëvizje këtë drejtim, është bërë vetëm ajo që ka bërë çdo vend antar i OKB-s, vendet afrikane, çdo vend tjetër, ka kërkuar të rezervoj pjesën e vetë të COVAX-it, që është rruga më e shkurtër, por dhe më e pasigurt për të marrë vaksinën e duhur për popullatën. Këtu jemi në sa i përket të kontaktit të sa i përket të problematikës. Tani parë nga këndvështrimi i profesionistëve, pra i personelit shëndetësor. Ajo që konstatohet lehtësisht është që numrat me cilat ka nisur përballja sot janë më të ulët. Një pjesë vazhdon largimi masiv i mjekëve dhe infermierëve, nuk janë zëvendësuar me të rinj, u përmend shembulli i shefjet ndroqit ku kanë shkuar 50 infermier dhe janë larguar 40 pas javës parë për shkak të kushteve mizerabël që përbëjnë një rrezik për vetë shëndetin e personalit shëndetësor, se e dim që kjo është një problem konstant i mjekëve dhe infermierëve që kanë vazhduar shërbimin aty. Dhe ndërkohë, paketa që u trumbetua me të madhe e ndihmës 1000 euro për mjek ka qenë sporadike, diskriminuese dhe jo e plotë. Dhe kjo ka të bëjë edhe me çështjen që ka ngritur sindikata e shëndetësisë, për cilën kanë parë emëruar dhe grevën e nesërme, qoftë në raport me mjekët e ndarë nga jeta në krye detyrës, qoftë sa i përket sigurimit jetës për personelin shëndetësor në detyrë, që është minimumi i sigurisë që mund të jepet familjarëve të mjekëve dhe infermierëve, që natyrisht, se po përmendim diçka shumë të rëndë, i urojmë shëndet dhe forcë në këtë situatë, por që është minimumi që u jepet kjo siguri familjarëve të tyre ndërkohë që vazhdon përballja. Sepse, nëse e quajmë vijën tonë të parë dhe fakt fundit të mbrojtjes, ushtrinë me cilën përballemi me pandeminë, sot ushtrim pas 6 muajsh e kemi të raskapitur, e kemi të më të nënpaguarën, më të demotivuarën në rajon. Po krahasohemi me asgjë europiane, po krahasohemi me Kosovën, po krahasohemi me Maqedoninë, krahasohemi me Malnezi, po krahasohemi me fqinjet tanë kufitare. Po krahasohem as më tutje. Me shifrat që shoh këtu, po krahasohem as më tutje. Ndërkohë mjeku familjes nuk ka protokoll mjekimi standard. Dhe as nuk është futur, siç kemi rekomanduar prej 6 muajsh, si një pjesë integrale e sistemit shëndetësor për të përballur. Pra, ke COVID ose të çon urgjenca në spital, ose ndryshe rrin në shtëpi dhe me telefon të jepen mjekimet nga mjeku familjes pa një protokoll standard shëndetësor. Fuqizimi i mjekut familjes, pajisja urgjente me protokollën e mjekimit është një nga rekomandimet e para që keni vendosur këtu në këtë listë. E dyta dhe me rëndësi të jashtëzakonshme për të përballur në këtë fazë të shumëfishimit të infektimeve është rimbursimi, paketa e rimbursimit për diagnozën dhe mjekimin për gjithë pacientët me COVID pozitiv. Nuk mund shkoj asnjë qindark në asnjë drejtim tjetër sot përveç se të trajtoj prioritetet e përballjes me pandeminë dhe prioritet ndër më kryesorët është që këta njerëz, një pjesë për cilëve, një pjesë e madhe për cilëve edhe para pandemisë kanë qenë në gjendje të këputur ekonomike dhe nuk paguajnë dot mjekimin as për smundjet e zakonshme,
tani të kenë minimalisht rimbursimin e plot të kurës për Covidin. Kur kanë diagnozën e Covidit, duhet të kenë po kështu edhe pagesën e paketën e rimbursueshme të kësaj të trajtimit të kësaj smundje. Përgatitjen dhe publikimin e protokollëve të mjekimit pacientëve të shtruar në spitale, përgatitjen dhe përkujdesjen nga spitalet për pacientët duke investuar në pajisjet laboratorike, diagnostikuese dhe trajtuese, që janë investimet munguara 6 muaj pasi ka nisë pandemia, vazhdojnë mungesat kronike në spitale. Ngritjen e shtëpive komunitare për pacientët ambulatorë që mund të marrin trajtimin ditor, si dhe oksigjenoterapinë, dhe në mungesë tyre ngritjen e shërbimit kujdesit infermierorë në shtëpi, ku çdo shërbim tjetër i paguar nga buxheti i Ministrisë së Shëndetësisë. Rritjen e kapaciteteve testuese, siç e thamë, minimumi 5 herë. Në gjendjen aktuale ku me 500 testime arrim 30-35% shkallën e infektimit, duhet kemi minimalisht 2500 testime në ditë, çka ja kemi bërë prezente si kërkesë edhe drejt për drejt qeverisë, që në takimet e para të mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare, kur është trajtuar çështja e testimeve dhe mungesa tyre na ka sjellë këtë situatë. Pas kësaj kemi dy çështje të tjera që u parashtruan, atë të hapjes së sezonit shkollor, i cili po hyn tani në fazën kritike, dy javë pasi kanë kemi hyrë në javën e dytë të shkollës, e cila është hapur në 14 shtator, dhe kjo përkon edhe me atë dy javorshin e famshëm të inkubimit. Ndërkohë po shohim infektime masive të mësuesve, personelit arsimor, të nxënësve, dhe s'ka absolutisht asgjë përveç atij formularit të vetë deklarimit që është bërë qesharak, sa as të mbron, as të parandalon dhe as të kuron. Mjekët janë pa maska, mësuesit janë pa maska. Dezinfektantët për fëmijët që duhet i blenë prindrit në shumicën dërmuese mbi 50% e popullsisë nuk ja del dot, se një dezinfektant bën minimalisht 3000 lekë. Një familje me 2 fëmijë në shkollë duhet paguaj 6000 lekë dezinfektanti, ndërkohë që gjysma familjeve shqiptare nuk harxhojnë dot më shumë se 150-200 mijë lekë në muaj për ushqimin dhe për gjithçka tjetër. Dhe e dyta është sezoni gripit shtinor, për cilën kemi kërkuar prej muajit korrik që të merren masa për vaksinimin masiv të popullsisë me qëllim shmangjen e mbivendosjes së gripit sezonal me Covidin. Për ato arsye që u thanë këtu, spari sepse do të ketë një vështirësi të madhe në diagnozë, duke qenë që simptomat e gripit sezonal, simptomat paraprake të gripit sezonal dhe të Covidit janë të ngjashme. Dyndja në spitale do të jetë e papërballueshme dhe shkalla e menaxhimit do të jetë edhe më e papërballueshme, kur ne me këtë situatë që kemi sot jemi, siç e thamë, në mos menaxhim, jo në keq menaxhim, por në mos menaxhim të situatës. Se si do të përballet sistemi ynë shëndetësor në gjithë vendin, mos flasim për spitalet Covid, me një situatë fluksi 3, 4, 5 deri në 10 fish më të madhe të personave që mendojnë se kanë Covid, por mund të kenë gripin sezonal dhe pastaj prej kontaktit me një apo dy pacientë që mund të kenë Covid, mund të kthehen të infektuar dhe bartës. Mendoni këtë situatë dhe nuk është fare teorike, kjo është një situatë katastrofe me cilën do përballemi nëse nuk hidhen hapat e duhur në këtë drejtim. Dhe hapi parë që duhet të hetur, që kanë bërë shumica vendeve europiane, është vaksinimi masiv për gripin sezonal. Prap, jemi në limitet kohore, por sasia që u përmend këtu për 200.000, kështu thatë 200.000, për 200.000 vaksinash është tërësisht e pamjaftueshme, edhe nëse është e vërtetë, edhe nëse i dedikohet më njerëzve më vulnerabël që janë rreth parë personeli shëndetësor, personeli shtetëror në kontakt me njerëzit, qofshin ta administratë, policie etj etj, të moshuarit vulnerabël ndaj smundjes, mësuesit apo çdo kusht tjetër. Mësuesit në Kosovë janë testuar dhe kanë një përkushtim për të testuar në mënyrë të rregullt, periodike. Ndërsa këtu kërkesës tonë për të bërë testimin e mësuesve as nuk e vuri veshin fare, as kryeministri, as Ministria e Shëndetësisë, as autoritetet përkatëse, se të paktën duhet të thonin fjalën e tyre. Këto janë problematikat kryesore, duhet ju them që me respektin më të madh dhe vlerësimin më të madh për punën e bërë këtu dhe për punën e bërë nga personeli shëndetësor anë mbanë Shqipërisë në veçantë të dy spitalet Covid, situata paraqitet në prag të katastrofës. Dhe kjo mbledhje nuk është as pak e parakoshme, paralajmërimet që kemi dhënë nuk janë as pak parakoshme, jemi futur tashmë në garë me kohën, është e pafalshme që
6 muaj pas nisjes pandemis, askush, në veçanti ju, specialistët e fushës, mjekët, dhe pa diskutime dhe qytetarët, dhe pacientët dhe familjarët e tyre, nuk kanë asnjë informacion dhe asnjë siguri çfar masash janë marrë, çfar mësimesh janë nxjerrë nga dështimi i përballjes me Covidin deri tani. Se deri tani ka qenë dështim, kjo është e pa diskutueshme. Kaq e pranojnë në nëzë edhe autoritetet më të larta të qeverisë. Nuk dua të merrem me këtë dështim tani, se nuk ka kohë të merremi me këtë dështim tani. Pavarësisht se është detyrë jona të merremi, por nuk ka kohë. Po a është e falshme që pasi ke dështuar për 6 muaj mos nxjerrësh të paktën mësimet dhe ti përvishesh punës për të parandaluar një dështim të dytë? Njerëzit po flasin për një val të dytë. Nuk ka val të dytë. Jemi në bishtin e të njëjtës val, por përkeqësimi vjen pikërisht për shkak të keq menaxhimit dhe braktisjes totale. Gjithë e mbani mend 10 orë në ditë, në ditë i parë i qeverisë, në televizor, në Facebook, edhe në celular. Atëherë kur infeksionet ishin 1.5, 1.6 kësaj që raportohen sot, atëherë kur fatalitetet ishin 1.7, 1.10, vdekjet ishin 1.7, 1.10 asaj që janë sot. Sot është zhdukur pa lënë gjurmë. A thua se s'ka më pandemi? Ndërkohë që pandemia ka marrë dimensionet frikshme dhe jemi përpall një katastrofe të vërtet shëndetësore, natyrisht pastaj me pasojat ekonomike, qoftë për xhepin e qytetarëve, qoftë për ata që kurohen, qoftë për aftësitë e spitaleve për të përballur, për shkak kombinimit të dy faktorëve, hapjes shkollave dhe gripit sezonal. Ndaj dua ta përfundoj këtë fjalë timen duke ju kërkuar që e gjithë ekspertiza dhe të gjithë konstatimet që kemi bërë gjatë kësaj kohë dhe që po bëjmë sot këtu të përfundojnë një dokument konciz pune, pra një plan veprim i cili të cilin do t'ja paraqisim, mund t'ja paraqisni dhe ju, do t'ja paraqisim dhe ne politikisht si opozit, sepse pavarësisht se çfarë ka ndodhur deri tani, nuk është momenti thjesht të ngrem gishtin e themi kjo nuk shkon, kjo nuk shkon, kjo nuk shkon, pa diskutim që duhet bërë. Sigur asgjë tjetër për t'i zgjuar nga narkoza e thellë e indiferencës ku ka rënë i pari qeverisë, ministra shëndetësisë dhe ata që ndjekin veprisht pas, por mbi të gjitha për t'i shkumbur sepse bëhet fjalë për jetë njerëzish. Ku bëhet fjalë për jetë njerëzish, prevalon detyrimi jonë rrath parë si njerëz, rrath dytë si profesionist, për t'i thënë se çfarë duhet bëjnë dhe ta bëjnë një orë e më parë. Se ka kohë për t'u marrë me përgjegjësitë e drejtanishme, ka kohë për t'u marrë dhe me përgjegjësitë për këtë momenti. Po në këtë moment, çdo orë që humbet me propagandë, me llafe boshe, me premtime të pambajtura, me para që nuk shkojnë tek shëndetësia, që nuk alokohen apo rialokohen për të paguar mjekët, për të blerë ilaçet e dhura, për të blerë aparaturat e dhura, për të rimbursuar koston mesatare për 1 milion lekë vjetrash trajtimit të çdo pacienti, çdo minutë që harxhohet të kohë na kushton jetë njerëzish, na kushton shëndet, dhe do na kushtojë shumë më shtrenjtë. Edhe ekonomikisht, edhe nga ana sociale dhe mbi gjitha, siç e tham, nga ana njerëzore, nga ana jetëve të njerëzve. Ne kam besim të madh që ashtu siç parashtruan paketën e parë, të cilës po ti kishin vënë veshin, nuk do ishim sot këtu. Nëse parat do të kishin shkuar për të rritur testime 2000-2500 ditë, nëse parat do të kishin shkuar për të blerë ato aparatura dhe furnizimin mbështetës, që nga masat mbrojtëse për mjekët tek oksigjeni dhe gjithçka tjetër, nëse do ishte bërë një ndjekje dhe një investigim i vërtetë i kontakteve të smurve me Covid, siç bën dhe përpiqet të bëjë rajoni, nuk do të ishim në këtë situatë ku ndodhemi sot. Por edhe një herë, dua t'ju bëj thirrje me gjithë pezmatimin tuaj, të kolegëve tuaj, me gjithë demotivimin dhe lodhjen, raskapitjen që ka sjell tek personeli shëndetësor në veçanti, tek dy spitalet Covid, por edhe të gjithë personeli shëndetësor në tërësi, që të bëjmë një përpjekje tjetër për të rreshtuar edhe një herë qartas profesionalisht prioritetet akute me anë të cilave t'i bëjmë një thirrje, të lëmë propagandën, të ndalim me njëherë çdo shpenzim tjetër buxhetor të taksave të shqiptarëve dhe t'i dalim urgjentisht para të keqes së madhe që do pllakos dhe kësaj radhe. Edhe herën e parë ishte pafalshme, se Covidi vetëm sa e zbulojnë çfarë gjendje është sistemi, po tani që e dim dhe që është kërkuar të bëhet edhe një sakrificë 2 muajore kur i kanë mbyllur njerëzit në shtëpi,
dhe që e dim se çfarë do të ndodhë, na erdhi dhe ekipi mjekëve nga Italia dhe na tha që kjo që po ndodh këtu qartë as fare. Mesazhi i tyre ishte i qartë, mjekët individualisht i keni në nivel të mirë dhe shumë të mirë, personeli shëndetësor individualisht e keni në nivel të mirë dhe shumë të mirë, po këtu s'bëhet fjalë për keq menaxhim, këtu bëhet fjalë për anti-menaxhim, për mos menaxhim. Dhe kjo është e pafashme, kjo është përgjegjësi e drejtë për drejtë e vendimarrjes politike e qeverisë e kryeministrit. Ndaj, duke vlerësuar shumë punën e deritanishme, dua që të konkludoj sa më shpejt, natyrisht sonte mund të jetë pamundur, por brenda javës të dalim me një propozim konkret. Ne mos shkurajohemi nga fakti që propozimi ynë i parë nuk u dëgjua dhe kjo është arsyeja pse kemi ardhur deri këtu. Na duhet një propozim konkret drejtuar atyre që për fat të keq kanë akoma çelësat e qeverisjes edhe për pak kohë, sepse tani nuk bëhet fjalë për politikë, tani bëhet fjalë për shëndet, bëhet fjalë për jetën ose lart qoftë vdekjen e bashkëtarëve tanë. Dhe këtu prioriteti kryesor, detyra jonë kryesore, me ato mundësi që kemi dhe në rolin që kemi, është ta themi dhe ta themi fort fjalën tonë për çfarë duhet bërë urgjentisht dhe çfarë duhet ndalojnë së bëri urgjentisht në këtë aspekt. Kush e kërkoi fjalën? Po, doktor Alibi.